Arab shtëpia, allexhi ka 900 dollarë me nënë e motër. Shih si ashtu. Jam Allexhi. Jo. Allexhi ka lu allexhi. Allexhi në kamion tjetër. Elektrik to. Ato që kanë si plak, edhe në Dubai shkojnë ata që tremen o shoku. Ata tu mshep. Mos e do të thotë. Si ton. Ti me shku në Dubai. Po ti s'pranoj me shku dim Kamza, o Grece, pa i va bi. Po rëp të shku. Su jero ti më si, fiton ti. Po në mota edhe dim kam se lan marrë të shku. Pa le ma po kur të le ty kush na vjen. Ore për djali i ri nga Lushnja shumë mirë ke ecur. Ti po dër TikTokun Allah. Allah Allah shumë. Po unë si kam thënë kuj, o karder të bëj tatuazh më zhyt vetë luanë. Po pse ai po jemi rushit me se jemi ti o karder der para 2 muajsh. O karderët më të dhej. Po nale. Pa do më lesh fol, fol ti edhe të flas. Jo, kaq, i thoje, tu prish relatën se është me karder. Do vish live. Gjë gjë, atel çapën që e përmene ti 1 metër e 1 centim nga Kanadaja, Mirush Burgen. Unë nuk jam djalë vish, jam rrit në Amerikë se i shes mesazhet edhe bisedat që më ka thënë ai. Po sa loj i kam marrë Mojsi ati, ai s'mi ka la lek se kam qenë unë i famshëm, ata nuk e njeh as meu. Vetëm e njeh Lykja e profesoresha. Ai thoje pret ajo. E pret, jo, kur njëtën tim i kam thënë, Leo, si vlla, jo, në rregull është se vetë fol këtë ngacmon për më bë meme. Leo, Gres, mos e ngacmo me emra. Po e ngacmoj, jo, e ngacmoj. Unë Mirush Burg. O ti, po ti rri qet më dha se ti si budall. Jo, e ngacmoj, ore kozak, ngacmoj. Mos e të ngacmoj dhe neve na ngacmojnë. Po, priti sekond, do i them vetëm një gjë se më ngacmoj, do ta jap përgjigje ty Gres e kozak. Unë ati i kam gjujt 75.000 dollar lekë të popullit që më kanë gjujt, edhe kam gjujt ati o kozak. Një. E dyta, unë e kam respektu se e kam pas malësor temin, edhe ka qenë ma i madh se mu, ja kam palan marë. Dy. I fus karin goj mirë ushit, edhe na njëj tjetri që i përmen emrin ti Grece. Kujt dush ti rë? Ku doja? Po Grece, le mos e përmeni emrin ti, jo kari goj që putoti. Po unë ja fus sa ka figurë po të përmeni emrin unë, jo kari goj që putoti. Po nuk e përmend dot se me çan Mojsia ma mora. Po Grece, le o zemra vllai. Do Viktor, le. Do përmeni emrin që sa futot karin goj se përmend dot. Po them ati ja fus karin goj. Leni më ro Grece këtë muhabet. Unë e kam respektu për katolik. Po le më bisha, po s'jam vlen. Po çuna, ngjoni ju 1000 veta si jeni këtu. Unë e kam respektuar çuna. Po le ishe tu bë muhabet, tu bë gallatë, çfarë pa? Le o Grece. Unë e kam respektuar ata vetëm për malësor se është katolik i edhe kam respektuar. Po mi më thuaj, po le, ma ka fut karin, edhe më kanë fut edhe në burg o shoku. Tani nesër do merret shteti me ta. Po ka bola e diku jam. Edhe diku jam e më takon. Burrat takojnë, të falin, të vrasin, të Po, ore nështë edhe më falë, është burrni. Pa po, Kozak, pyetër kush e ka fut karin se jo. A ka vra Kozakun që ka sha me rëp Kozaku? I ka rruj leshin, ishte në Shkodër. Jo, s'kam sha njëri me rëp. Po Kozak, pyetër kush e ka fut karin se jo. Ti e ul në gjujt të bë tatuazh, ti ke bë tatuazh këtë TikTokut. A gjujt 30 luana unë ba, moj si dota, e nuk i mund ti. Më shkruani 30 luana ti Kozak, 30 ti gjujt ti, më TikTokun shkruani moj si dota. El Parupi. Po ti s'ke lek me i pagu 30 luana o dreq. Unë, po. Në shishin rëpë edhe lagjën tane ta ble, edhe mos me pas lek për diti për. Nxirri 2000 euro. Po mos ja merri, mos ja merri Eli, nxirri vet. Jo. Ja, ja, se ka. Nuk i ka dalë nga burgu më se kanë dalë nga burgu mramën. Po më shumë ti. Do më po më shumë. Jo, pse rren? Unë nuk i kam se kam dalë nga burgu mramën. As ai di nuk kam bërë. Jo, si kam. Po ku çove lekët më dha, ti më si ti kishe lek pa fund. Pa hajta Grece, se llaj me TikTok. Ty Grece, ty Grece. TikTok i ka bë. Ty Grece, më shishin në të fisin. Po tregoj. Jo. Ja, Grece. O Grece, le e rëp se ta blej fisin nënë e motër. Le o ti, o Viktor, çfarë të thonë, o vlla. Unë le se ti blej me lek. Unë Jo, s'ka. Po ty Jo, ma as Grecën, le si të bëj. Jo që ti blej, jo, po ta. Le o Pablo, le edhe Grecën se nuk të ofendoj. Po ti marr edhe me zot lek, nënë e motër. Po shë familje. O Viktor, le këtë muhabet tani bishë. Po unë ti marr nënë e motër. Bani lojna, bani na loj, bani na shakar burr, bani na shakar. O Grecë, po le mos e kacmo se s'marr rropt e motra. E edhe unë më ja thënë fjalë të sha për kokën. Po unë të shaj, nuk shaj, shaj unë kur Grecën. Le po çka kacmo se shaj. O Grecë, Po le pra mos ashtu o Viktor, le. Mos i lexo vetëm mesazhet o Grec me ngacmu me mesazhe se ti çoj dynjaja. Luni bani çka ka. Jo nerveni. Nuk e di kush jeti aty, po ti ka po lexu. Ai ka 1 milion Grece, unë ti marr me zort, më shishin rë. Mu lek. Po sha ti më vret, unë nuk të nënvlerësoj. Mu lek, jo ti, jo ti. Po jo ti, po asnjë pidh rob Shqipërisë me merr lekë në dorë. Po, unë nuk thash pidh rob. Unë jo, jo, nuk thash se nuk. Jo, jo ty jo. Asnjë në Shqipërisë me merr mund do të lekë në dorë. Unë nuk thash nuk, po nanë e motër moj si do ta ti merr, me zor. Mi bje vetë. Po dush me m'vra, a, a do me m'vra? Jo, nuk të vrasun ty. Marr në një peng, marr në një peng e pagun gjobën dy fish. Unë, unë më po. shishin rëpë të minos shpinë, brenda orë ta ngrej në ajër. A e provoj mirë. E, po qa pate, më, o moj si, më. A provoj. O Richard, jam O moj si, qa pate, më, o vlla, qa një të bombën. Le, o moj si, o qa, o ti moj si. Le, më, më, kozak me bone ma bet, se këtë... Më ishim të net mua, tani ti vete nisë të burgu, nuk as të ofendoj. Le, po, moj si. Ty, ty Grece, ti marrë me zor edhe 90% TikTokut. Rëp. Me llafe, me llafe ça s'bëj unë, me llafe po, po, për kryt me vepra. Thjesht ti nuk vlen sa lekët e mia se kam ca po, shumë bin më ena. Jetë për ti marrë. Se s'unë mend në këtë lloj burgu. E kam ca shumë ti marrë në qafa fall. A kupton edhe kanë menen ke leku. Se do shifta këtu. Po si, a të bëj pyetje, ça ça ke bërë? Kujt e ke marrë lek me zor ti? Kujt e ke marrë lek me zor? Në Grecia jam do të thënë rreur. Jo, është është i prap to Grecia, më rëp si është i prap në privat. Unë nuk jam kërkushi, unë po them. Ja, i prap. Po kujt do të TikTok nane? Kujt e kujt e ke marrë lek me kujt e ke marrë lek me zor? Po lek me zor si ka marrë kujt e. Po nuk jam Gucci unë që vjen ke Gucci, është shoku të bë. Të bë. Po mirë, kujt i ke dhënë shembull? Ti veç kam bërë shembull, shembull s'ke bërë njëri, ti ke bërë shembull. O vllai, ti vetëm ti bën atë vaksinën. Po pyetje Semi, më bërë të lexu pyetjet e Semit. Por nuk është Semi këtu për kokë familjes nuk është, më vdek Vllai nuk ka sem këtu. 20 ditë burg ka bë ky dhe shive s'majt. Jo, për kokë familjes. Këto i kam bë më të nxjerr shokun. Nuk ka si sem, për kokë familjes nuk është. Nuk jam Greca unë shoku. Greca shumë mirë bëje pyetjet tallet. Unë prap nuk të urrej ty se ti nuk di gjë. A kupton? Edhe nuk ve faj. Unë ty nuk të urrej. Po nënë e motër ti merr Moisia edhe djalit kryeministrit me çan Gramazruçit. Djalit Gramazruçit e, e takon. Jo më e, mos rri të përmend njerëz shumë më vllai. Po përmend djalin e Gramazruçit Olsin edhe e përshëndes. Po redi, po redi. Jo, po mos përmend kështu emra se nuk ka, kupton. Përmend në emra kështu për qejf. Ik, ik se iku prenor. Jo, jo, i doli tabela aty të. Dali është shoku. O, o Mojsi, ti e di vetë vllai po. S'ka më gjë me ta ljerë, bisha jashtë TikTok e o shoku. Është TikTok e o shoku. Aja ti, Kozak, o Kozak, janë ca njerëz këtu, unë i le vetë, sepse nuk më hynë punë mu, se nuk kushtojnë ca lekët e mia dhe njerëzit që rri me vetë. Si i marr në qafë shumë njerëz, unë nuk marr, unë nuk marr vetëm veten në qafë temen, marr shumë veta në qafë. Edhe nuk du me marrë në qafë kërkan. Jam i varfën, unë lek kam boll për veti, më dalin sa dush. Unë ish, unë kam dy çështje më të nalta tani mas vrasjes jam jam akuzuar, mas vrasjes kam. I janë në Google, dy çështjet më. Ja akuzu për vrasje ti. Më të mëdhojat janë tani për momentin jam për jashta, se më kanë shit njerëzit. Tani ai rri tu m'ba mu cili fili fili me autobus deri në Allir. E ke në Google atje dy felony-n edhe tri misdemeanors, ky më rru leshin mu këtu. Unë 19 vjet burg, ky më shak karin. A kupton? Gresel fire e boni njëri. E di ma burr më. Gresa ja futi fire dhe u bë njëri tash. Ai ka bë tatuazh këtë me letën, po lema, por mos u bën e. Lema, por mos u bën e. S'ja vlen o bir. S'ja vlen o Niko. O Niko, njerëzit janë bërë një milion dollar në muaj, mu marr me të shku në autobus në Allias. Se janë ato janë njëri tare, e ka bë fire e boni njëri. Le ma re o Le ma çun. Ore këta di pse fitojnë, sepse i kanë lënë ca njerëz dhe nuk janë marrë me të o shoku se nuk ja vlen. Unë s'du me u zanë në internet o shoku. As me ata, as me këta. Po jo, jo, pse me u zë me njeri. Jo, ma por. Me hajë gëzuar, gëzuar. Ka hiku Nikolin, ku je Nikolin, merë hiku. Po ku jeni ashtu vëlla? Te klubi, te, te, te shtëpia, te shtëpia jonë. Te te lokali i Elit, a? Po nuk ka të ftum sot, a? Që ma Mojsi dole në. Po ke të ftum. I ftum se sa të ke marrë edhe ti rob, sa më shpejt. Ka myll këtë. Rob ti jo, kam për ta marrë Elin telefon me rob që kam jo, ka shku menjë. Po kryej muhabet. Rob të motrën. Në rob shtëpi do i them Elit dhe ma bëj Eli i vizër për qepër. Po ka sak djali, shevi gjazi. Ca gjana njerëzit nuk e kuptojnë. Ecën 4 orë me avion, erdhi, mori avionin, sa i kam ra telefonin. E ka marrë vesh, se se ka ditë ishte në punë vetë. Kanë marrë Nikolinin, e ka marrë vetëm Nikolinin me veti, 40.000 dollar, ke burgu, më nxorën për jashtë. Në sekond, në sekond në zi, rë. Nuk ta bas vllai rë. Ka shë shumë. Rob të shtëpisë, hallalli qoftë Elit, nëse Eli ka një për herë çuna. Kështu që. Edhe live se të bllokuar. Po pse na ka dalë kjo tabela kështu mor ti Mojsi, ç'a i ke bërë? Normal. Ndoli i tabele. E di ma bi. Po e bi. Po e di, po kanë thënë mos del, po kush vjen ma. O bish, në arkival o bish. Mos na del. Po ata janë fansat tonë më burr. Kanë me qenë fansat tonë, krejt internetin do marrim, drogat do marrim, femnat jo kena marrë si natë pashë. Edhe. Jo, jo, ka del tabel. Po tabel do unë. Po vlla, po ç'është kjo tabelë më? Tabel do unë është kozak, se se diti. Po mos i nxjerr më më burr.